evidentojmë veç këtyre dietave, çështi ka me dhjetra. Po të shtoja. Insistoj, ka me dhjetra, po ne po mundohemi të listojmë kryesorët. Po të mos shtuar shumë, por tek rasti Armos duhet shtuar dhe rasti Alpetrolit, në cilën ta që u fut në garë, erdi një garanci 80 milionë që falso. Që ishte falso? Që kishte për detyrë qeveria, sepse në momentin që ajo të roqë, krijoi dëm. Edhe ky është një rast i lidhur me të njëjtin person dhe për të njëjtin sektor. Ishte letër falso 80 milionë. Falso. Edhe kjo është. Po, Bashi, ke në një çështje tjetër që mund shtohet apo do kapim te këto? Para se të bëjmë një llogari. Ju më kujtoa të rastin e Ylli Rakipit, historinë e atij frigoriferit, se ka qenë. Ai vuri një frigorifer që ishte ndërmarrje me 100 metra katror. Atë do ta shpjegoj. Ai qelloi frigorifer me para brenda. Se kjo është e bukur. Pse? Sepse ai mori, e vërtet që bleu shumë lirë ai që i privatizoi frigoriferin, atëherë Durrës Jose diçka e tillë. Por, kishte gjendje në arg dhe në bank, frigoriferi. A ndërmarja? Kishte ndërmarja gjendje, në momentin kur privatizua, dhe parat që ishin gjendje fizike, ishin më shumë se sa vlera e privatizimit. Jo, një minut. Kemi korrekt, sepse ajo ka ndodhur gjatë kohës tonë. Nuk e qenë ministër, po. Gjatë kohës tonë, jo nuk kam qenë ekonomist, isha i financës, po. Jo, isha i financës, po. U bën me një lloj procedure, që me që nuk ishte në atë kohë, në kohë frike, në kohë, nuk ishte privatizime, atëherë u bë privatizimi me zarf, se cili jep 1000 pa ditur, jo me zarf të mbyllur, edhe kam pasur vështar që. Dhe e merrte ai që kishte çmimin më të madh. Një gjë duhet kemi parasysh se flasim shumë për privatizimin. Po. Privatizimi në vendet e Evropës lindore që u ngritë më shpejt ishte me 1 euro. Pse? Sepse investitorët në ndërmarrjet që nuk ishin funksionale përballen me dy kosto. Po. Blerjen edhe ribonin punë. Kështu që ato shtetet e mëshira vendosën privatizim me 1 euro në mënyrë që kapitalit të hynte me një herë ta modernizonte dhe të vinin përfitimet në fuqi punëtore, në sigurimin shoqëror, në buxhet. Ka qenë një filozofi ekonomike, nuk ishte diçka spontane. E cila çau ka ndërtuar, u ka ndërtuar në blerje dhe shndrim dhe ndryshim destinacioni. Zotnia, pra, si sugun punë. Ti bëra ankan pas një fillestar, shitë gjithë trollën e portit e frigoriferit Durrësit. E bleu një biznesmen i lidhur me qeverinë. Mos ja themi emrin se din gjithë. Se di që ishte lidhur me qeverinë në destinacion, rasti fjalë është në shkollë. Po gjithë privatizimet u ndryshuan. Po si ishte lidhur fare me qeverinë, se ju keni qepë të gjitha me qeverinë. U kanë qezuar AMC-ja, privatizimi AMC-s, privatizohet AMC-ja. Zgjidhen klientët, kush do blinte, shitë sigurisht në norvegjez, në fakt ishin grek, dhe në arkat e AMC-s kishte më shumë para se sa u privatizua AMC. Nga i gjeni këto mësë, po, së shkurte, AMC-ja është prezuar rrëth 100 milion, mos gabon. Jo, jo, 8 milion euro. 8 milion euro, po nuk është shumë se për kështë 100 milion. Po s'kishte mësë, ishte me 5.000 antarë, më buri dhe ju. 5.000 abonent. Me 5.000 abonent, si pas ke 100 milion. Kishte. Po rritë gradualisht, më buri dhe ju, shiko. Këto janë shifra që ne i kemi botuar atër. Ti mund t'i botosh, po nuk do thot që ato që shkruan ti ishe vërtet absolute. Po për më regu. Sëpse ti ke emocionin politik, nuk e kur deformon shifrat, do të thotë që ke një interes tjetër. Nuk kam deformim shifra shumë. Po tani. Kjo është e vërtetë. Shifrat janë aty, merri shikoj. Shifrat janë, prandaj janë bërë korruptive këto për privatizimin. Si janë korruptive? Ka çështje tjetër që mund shtoje? Ka shumë për çështje që mund shtojmë. Shiko. Jo, flas to më të bujshme. Çështje konkrete që për shembull është që kemi qenë në skandal i vagonave që u anulua tenderi, që vagonat që vinin falas nga Austria do blieshin me tender, pastaj po tender për bler vagonat që Austria na kishte falur. Dhe ne po ai ishte 2099-s. Po. 2000-2000. 98-s ka qenë fiks ai. Po. Ka qenë shtator të tonë 98 dhe u anullua tenderi pastaj. Që është një skandal në shifra 6 milion 7 milion euro, por që është një skandal qesharak fare. Po ajo që do të ne kemi çështje që duken qartë, por nuk i themi dot që është korrupsion. Për shembull, shkatrimi i Dusit, Golemit, Sarandës. Mirë, ato janë çështje tjera. Janë që nuk mund të shpjegohen përveç me korrupsion dhe janë nivele shumë si me korrupsion, është lëvizje e madhe sociale. Një minutë. Nuk ka mënyrë të keq apo mirë administrimi. Nuk ka mënyrë të mbulimi të territorit, kontrolli i territorit. 7501 që është një korrupsion masiv. Me 7501 vazhdojnë ndajnë toka sot, 33 vjet janë ndarë, janë dhënë, janë vetëm të këto aferat e mëdha që kanë dalë me parat buxhetit shtetit, sepse pastaj, po të hapemi të korrupcionis më rënkur, po ka një korrupcion masiv.